Ky është me i djath, po di unë, edhe... Edhe se vetë... Edhe se me loni. Më kupton? Ky është njëri që gëzohet që s'ka sindikata etj. Etj. Ky tash i na thot popullit që do ja marrin pasur Robin Hoodi. Do ja marrin pasur dhe ja shpërndajnë të varfërve. Ky nuk është Robin Hood. Ky është Robin Hood vetëm ke pjesa e parë, ke grabitja, ke shpërndarja i mban vet. Kështu që kjo logjik ishte rrezikshme për dy arsye. E parë do çonte vendin. Po bra. Në një krizë shumë të madhe, shtresën që është motori i shoqërisë do ta godiste pafund. Ekonomia shqiptare është një ekonomi që bazohet te konsumi, ne nuk nuk eksportojmë as makina, as ku diun se çfarë. Ne gjithë të ardhurat pothuajse 90% tyre sigurohen nga shërbimet. Por nëse ty të rritet kosto jetesës, do shpenzosh më pak, nuk do shkosh në restoran, nuk do të shkosh. Nuk do të çosh fëmijët në shkollë private dhe kjo gjë do godasi ekonominë. Dhe kjo është një arsye që njerëzit bën tatikin, ha. Dhe shtresa e mesme Rama ka menduar që shtresa e mesme është ajo që voton me mend. Nuk voton me emocion. Dhe duke goditur të gjë ka menduar që një pjesë e tyre dhe mund të largohen. Një pjesë e tyre mund të deprimohen, një pjesë e tyre dhe mund mos jenë më aktiv. Por për të dalë këtë rreqa, sondazhet kanë treguar ndryshe. Sondazhet kanë treguar ndryshe që sepse kjo masë nuk ka vetëm demokratë, pa kjo i ka të gjithë. Kështu që kur vjen puna tek kushtet e me mbijetesë, do ta quaj unë, atëre jo Edi Rama, po Zoti të jetë aty, do bësh çështë e mundur ta largosh. Pra ju po doni ka bërë sondazhet të rreqë. Për mua po. Po frika të rrojë, është të rrojë të. Kjo është arsyeja kryesore. Dhe e dyta mendoj unë që dikush do duhet të ketë thënë që kjo që po bënda ishte kriminale. Dhe mjebri dhe vetëm një minutë kotë ju shpikojë.